Në takimin e 8 të Komitetit të Stabilizim Asocimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian i zhvilluar në Bruksel, kërkohen rezultate të prekshme, veçanërisht në zbatimin e reformës në drejtësi, verifikimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, si dhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në deklaratën e Ministrisë së Jashtme thuhet se Komisioni Evropian përshëndeti përparimin pozitiv në të gjitha fushat dhe theksoi nevojën për të parë rezultate të prekshme dhe për të vazhduar progresin në të gjitha prioritetet kyçe, duke përfshirë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kultivimin dhe trafikimin e kanabisit, reformën e administratës publike dhe të drejtat themelore. Në takim është përfolur dhe për fenomenin e azilkërkimit, ndërsa autoritetet shqiptare inkurajohen për angazhimin për trajtimin e këtij problemi. Sipas njoftimit të Ministrisë së Jashtme, në veçanti komisioni ka pranuar angazhimin e autoriteteve shqiptare për të frenuar azilkërkimin në vende anëtare të BE-s, por u ka kërkuar atyre të vazhdojnë përpjekjet për të adresuar këtë çështje. Komisioni Evropian rikujtoi se bashkëpunimi rajonal dhe marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë janë një pjesë thelbësore e progresit të Shqipërisë në rrugën drejt integrimit evropian.